Do të ishte përballë Donaldit dhe Borës, pse refuzoi Beatrix ftesën. Prej disa ditësh është përfolur se Beatrix Ramosaj do të ishte pjesë e Dance with Me. Fillimisht ajo u bë shkak i një postimi të Alketës ku shihej Trixa dhe Ilirin duke kërcyer në Big Brother VIP. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo publikoi një foto të Trixës së bashku me Alketën dhe menaxherin Popin, i cili u tha se po diskutonin detajet e fundit të konkurimit të këngëtares në spektakël, por ditën e djeshme është publikuar kast i plot i artistëve që do të marrin pjesë dhe Trixa mungon. Me sa duket, këngëtarja nuk është bindur për të rikthyer në ekran dhe i ka thënë jo ftesës nga producentët. Pas ndarjes nga Donaldi, Trixa ka pasur të kufizuar adalet publike, duke preferuar të hersh se do të ishte pjesë e sfidës së kërcimit, nuk do të kalohej pa u ngacmuar në lidhje me historinë e saj. Për më tepër, Trixa do të ishte përballë Borës dhe Donaldit, që do t'i shohim në Dancing with the Stars.